Ajá. Dime, puta. Oh. Ah, müte. Was? Sen de cuna ya. Oh, no me equipo no sé. Azul. No me pongo un equipo. Mejor bombe no me nos va a llegar. Ya corto la pesa aquí, bro. Yo, mejor. Kadar bese orada işte can alıyoruz kadar işte.
Apo ki probleme edhe ti me rjetë besi kurone? Ja, mirë kam në rjetë njerë. Mu ka qëtë ka njerë, brej. Që tja pa kujtë në zëjtë që shkrinjet. A thu? Zotit ma rëpti. T'as joué devant moi? Yo! Ne qenë plëmsh kjo vërra? Ne qenë plëmsh ka. Jo, jo, s'ka kur gjë. Kush është më i fortë ti? Budallica. Se tretë ka dhënë se. Kush është më i fortë ti? Nuk jam robot ti. Në kiton, e! A dolmi në kiton! Po të i myta ja kojt i belen. Valla më të bo, se di qka ka to. Po zona ku ka knina në me. Po të e nështë, po që ta kanë që nga vinë me hinë zonë. Po zona.
Mitizo.